Ideja e këmbimit të tokave mes Serbisë dhe Kosovës sot ka një emër të ri, Asociacioni Serb. Më thatë para 2 ditësh se Blair erdhi u takua me ju. Apo punonte ai për Vučić apo për Ramën, sepse paguhej si këshilltari i Ramës. Mendoj se atkoh statusi i tij ishte ai fondacionit të tij. Ajo që unë mendova të rëndësishme ishte se qasja e Serbisë dhe e Kosovës mund të ishte e drejtë që të binin diçka që ishte kontroversale, por që mund sillte një zgjidhje përfundimtare që do të njihte pavarësinë e Kosovës. Mundësisht me të sa shkëmbim tokash, por që mund të eliminonte për Serbinë dhe Kosovën pengesat për të hyrë në BE dhe NATO. Shkëmbimi i tokave mund të kishte pasoja për diskutime të tjera në Ballkan. Por nëse të dy palët binin dakord, nuk kishte ndërhyrje ushtarake apo kërcënime, ishte okay. Vendimet për pretendime të gjata janë të vështira për të përtypur nga të dyja palët, por të dyja palët pranuan realisht, shikuan edhe korektimin e kushtetutave tyre. Kjo ishte mjaftueshme shumë mirë për mua. Të nderuar miq, mirëmbrëma, takohemi përsëri në Fokus, mbase është emisioni i fundit ose i parafundit përpara se të kthehem në vendin tim New York. Drejtori i FBI Ray ka qenë në Kongres, ka raportuar në hearing lidhur me akuzat për korrupsion masiv për FBI-n. Ai përsëri ka tentuar të shmangë pyetjet e kongresmenëve dhe ende nuk ka nisur hetime të qarta ndaj familjes Biden. Sounds like a shakedown, doesn't it, Director? I'm not going to get into commenting on that. You seem deeply uncurious about it, don't you? Almost suspiciously uncurious. Are you protecting the Bidens? Absolutely not. The FBI does not and has no interest in you won't answer the question about whether or not that's a shakedown, and everybody knows why you won't answer it. Because to the millions of people who will see this, they know it is. And your inability to acknowledge that is deeply revealing. Bill O'Reilly, me të cilin kam vazhdoj komunikimin e përjavshëm, ka patur në emisionin e tij senatori Johnson, numri 2 i komisetit të Senatit që kryen këto hetime, dhe thotë që hetimet e mia kanë nisur që në 2020, por nuk vazhduan sepse edhe republikanët e tjerë nuk donin. Thought it was too political in 2020. Why didn't the Republicans on your committee support you in issuing the subpoenas? They thought it was too political during a political campaign. So they thought the American people would see it as a political thing and go against the Republican Party. That's it. Right. We issued our report in September of 2020. It was widely ignored by the media, but all through 2020, both Senator Grassley and I were accused by the media, by our Democrat colleagues, of soliciting and disseminating Russian disinformation, even though our report was completely based on U.S. records, Treasury records, suspicious activity reports. You know, in September 2020, we laid out the vast web of foreign financial entanglements, the millions of dollars of transactions with CEFC, Burisma, Russia. We pretty well laid this out. The House is building on the record we provided. Çfarë ka ndodhur? Djali i presidentit Biden ka bërë një marrëveshje me hetuesit e FBI për të marrë një dënim më të vogël, dënim më minimal. Ka 5 vjet që në Delaware një prokuror kryen hetimet dhe ka burime që
presidenti Biden mund këtë marrë para nga i birë dhe i vllai, para pra zeza, dhe këto kanë ndodhur në Kalifornia dhe në Maryland. Kështu që prokurori Delaware ka kërkuar ndaj prokurorit të Maryland Graves dhe prokurorit të Kalifornia Estrada për të vazhduar hetimet dhe për të dhënë informacione nga të dhënat pikërisht me këto. Prokurori i përgjithshëm Garland, që është dhe sekretari i Departamentit të Drejtësisë, duhet ju jepte urdhër Estradas dhe Graves që të vazhdonin hetimet. Nuk ka ndodhur kjo. Gruaja e prokurorit Graves, i cili është emëruar nga Biden, ka qenë në shtëpinë e bardhë 28 herë. Fatima Graves. 15 herë është numri rekordi djalit Sorosit, por Fatima 28 herë tregon lidhjet përmes shtëpisë së bardhë për ta përcjellur informacionin tek Departamenti i Drejtësisë. Ajo drejton një fondacion për ligjin për gratë ndërkombëtare, ultra e majt, paguhet $400,000. Kongresi duhet ta thras të deponoj me betim dhe me urdhër gjykate. Nuk ka ndodhur. Pra po mundohen ta shpëtojnë presidentin Biden, i cili nga informacionet që ka, që dhe FBI i di, ka pasur të ardhura $60 milion, por kur ka deklaruar për taksa, ka deklaruar 3.2 ose 3.5 milion dollar. Ku shkuan parat? Hetuesit e FBI-t shkojnë bas dollarit për të gjetur shkeljet e mëdha. Në qoftë se Biden ka marrë para nga i biri dhe i vllai, pa diskutim ka impeachment, shkarkim, madje dhe dënim, sepse është krim federal në krimin e taksave. Në qoftë se do të shikojmë hearing në FBI-t, duket që drejtori po reziston dhe nuk do të japë informacione për Biden, familjen e tij, për korrupsionin potencial. Bill O'Reilly ka dhënë 6 shembuj të korrupsionit masiv të FBI-t. E para, FBI ka përdorur informacion falso, e ka ditur, lidhur me përplasjen me Rusinë, dhe ka kërkuar nga gjykata, nga ato që quhen FISA, për të përgjuar elektronikisht, me kamera, me telefona, edhe pse e dinin që informacioni ishte fals. Dhe kjo ka sjell histerinë e madhe të asaj që quhet Russian collusion, përplasje midis Rusisë dhe fushatës Trumpit. Shembulli i dytë është që agent të veçantë të FBI-t kanë shkuar në zyrat e Twitter, por dhe të medjave tjera sociale, duke thënë që informacionet të marra nga laptopi i Hunter Biden dhe të publikuar nga New York Post janë disinformacione ruse, ndaj ju duhet i bllokoni këto lajme që marrin indicjen nga laptopi i tij. Kjo është skandaloze. Ajo që ndodhi në rastin e parë, Bill O'Reilly do të thoshte si stili Gestapos. Në rastin e dytë, u ekspozua ky mashtrim i madh kur Twitteri ndryshoi pronarin dhe Elon Musk nxori të dhënat nga mbledhjet kur agent të specifikuar me emrat e FBI kanë shkuar tek zyrat e Twitterit, Facebookut, duke thënë mos i publikoni sepse është disinformacion. Shembulli i tretë që tregon që FBI është i korruptuar dhe Departamenti i Drejtësisë gjithashtu është 6 janari. FBI të Proud Boys, grup ekstremist, kishte informatorët e vetë. Informatorët kanë dërguar informacion të FBI që pritet të ngjasin trazirën 6 janar. FBI nuk ka informuar as publikun, as presidentin Trump. Believe me, Biden himself is in trouble. Okay? On this money stuff. It's coming. But then you're going to say, well, who's going to investigate Joe Biden on that? Can't be the corrupt Justice Department, the FBI, right? The judges will have to take it over. The judiciary, just like in Watergate. The judiciary will have to take it over. So anyway, this is a huge story. And I'm, as an American citizen, not just a journalist, I am really horrified about it. I mean, yeah, all right, you can hate Trump all day long, and that's what these Democrats did in that hearing earlier this week. Oh, Trump, MAGA.
You could, fine, I don't care about that. But this is verifiable corruption at the highest level. Është se përveç kësaj, FBI ka bllokuar informacionin që ka ardhur nga një spion nga brenda, i cili ka thënë që presidenti sotëm Biden, kur ka qenë zëvendës president, ka marrë para nga i biri dhe nga i vllai. Kjo është bllokuar, madje ka pasur dhe kërcënime ndaj këtij whistlebloweri, spion që del nga brenda. Nuk mund nisin hetimet thjesht nga një spionim, por faktet duhen bërë publike. Kongresi, çka është tani republikan, ka kërkuar informacion nga FBI për këtë memo që është shkruar. Nuk u dha, duke përdorur gjykatët, e ka detyruar drejtorin e FBI që t'i jap pjesë për të redaktuara, por jo t'i jepen publikut dhe medjes. Media është e korruptuar, media madhe e korporatave, mbron Joe Biden në këtë korrupsion, në të kundërt me atë që bën me presidentin Trump. Gjithashtu, problemi i madh është me raprezjalet, dhunën e madhe që ndori mbas Floyd, Afrikan-Amerikanit, dhe janë djegur me qindra ndërtesa policie, supermarkete dhe grupe si Antifa, Jeta e Zezë ka rëndësi e tjera të sponsorizuara nga Soros, kanë kaluar kufit e shteteve të ndryshme duke kryer krim, duke kryer thyerje, djegje, bastisje, vjedhje, dhe FBI ka kryer hetime dhe janë dënuar vetëm 6 vetë. 6. Për 6 janarin janë arrestuar shumë herë më tepër. Pra, korrupsioni i FBI-t dhe Departamenti i Drejtësisë favorizojnë shumë të majtën amerikane. Ajo që më bën përshtypje tek senatori Johnson thotë që duhet shkarkuar jo vetëm presidenti Biden, impeachment, por dhe sekretari i Departamentit Amerikan të Shtetit Blinken, i cili ka gënjur kur është betuar në oath në Kongres, duke thënë që nuk ka shkruar asnjë email lidhur me këto transaksione, në fakt kjo ka ndodhur. Shapley he was in the meetings where basically Weiss said, I don't have the authority. So we've got, I think, enough evidence that the House should hold hearings, impeachment hearings, not only on Garland, they ought to hold impeachment hearings on Mayorkas and also on Anthony Blinken, who lied to my investigators when he said he never emailed Hunter Biden. You know, Bill, there is so much here. Pra, edhe Blinken është pjesë e korrupsionit të familjes Biden, është një sekretar shteti që nuk ka suksese në politikën e jashtme, nuk ka ndryshuar asgjë nga ajo që quhet kultura e departamentit, diçka që synoi dhe urvat shumë Bolton ta kryente kur ishte këshilltar i sigurisë kombëtare, por Trump nuk i besoi postin e sekretarit të departamentit, por i afruan vetëm postin e zëvendës sekretarit dhe ai tha që nga ai pozicion unë nuk mund kryej asnjë detyrë dhe nuk mund bëj asnjë përmbysje të madhe. Është të dyshim krijon probleme vizita e Clintonit. Avioni charter dihet që është i shtrenjtë. Ajo që mua më habit dhe më çudit që Bill Clinton nga Tirana nuk ka shkuar drejt në Washington. Është parë në Londër. Madje unë kam disa fotografuar me dikë që është nën hetime nga FBI për një korrupsion të madh $700 milion, një nga donatorët që ka përfituar gjithmonë nga Clintonët duke shitur akses. A mos ka një lidhje Clintonit me Tony Blair? Rama mos i ka afruar diçka më tepër si biznes për të përfituar në Shqipëri, sepse kjo është bërë me Tony Blair dhe ne kemi drejt spekulojmë që kjo mund të ndodhi edhe me Bill Clinton. Javën e kaluar, ju solla disa foto të Bill Clintonit, i cili mbasi u largua nga Tallavaja bulevardit përpara kryeministrisë të Ramës, me charter nuk ka shkuar në Washington ose New York, por ndaloi në Londër dhe është parë në foto me dikë që ka akses tek donatorët e mëdhenj që është në hetime të theksuara të mëdha nga FBI për një korrupsion rreth $700 milion. Nuk përfundoi këtu. Bill Clinton ka bërë një pit stop edhe në Rom, është takuar me Papa Franceskun dhe përsëri një fytyrë e urryer për djathtën europiane, amerikane por dhe shqiptare, djali i George Soros, Alex Soros,
është në krah të Bill Clinton në foto me papën edhe në video. Dihet që Soros është open gay dhe argjon miliona dollar për abortin, çka kundërshtohet nga papa. Pra Clinton vazhdon dhe përdoret nga Soros, çka edhe një herë na bën të mendojmë që mund të jetë përdorur Bill Clinton te Blinken dhe mbase jo Soros i plak 92 vjeçar. Ta shikojmë edhe një foton. Rama duket se bëri një divorc me Open Balkan. Shkon tek procesi i Berlinit. Do të kem ekskluzive javën tjetër përsëri me ambasadorin Bolton, duke i thënë që edhe në Shqipëri duhet dalë te kanalet djathta, misionet djathta, sepse e majta vazhdon me shpifjet ndaj tij, sikur ka qenë i paguar nga media ruse, ka qenë kundra bombardimit të Kosovës, do ta sqaroj edhe një herë. Dhe ajo që është përfolur shumë tek këmbimi i trojeve nuk ka qenë ideja e Boltonit, ambasadorit mikut Fokus për të indirekte të MCN-s, i cili ka pranuar atë që Vučić, Thaçi, Rama dhe Tony Blair kanë ofruar tek tavolina e tij. Unë disa herë, si Fokus TV, në konferencat e shumta ku marr pjesë në Washington, por dhe me Zoom, ja të shuar tek qendra medias tuaj, pyetje që kam bërë ndaj Escobar, Kribit, nënsekretarit të shtetit, ka qenë gjithmonë Open Balkan, sepse Amerikanët haptas nuk e thonin, e dija që ideja ka nisur nga Victoria Nuland, numri 3 Departamentit Amerikan të Shtetit, kur punonte për Soros, dhe si Palmer, i cili ma ka thënë me Zoom, ne mbështesim mini Schengenin, se ndryshon emri, Escobar ma ka thënë, do ta sjell përsëri, mbështesim çdo gjë që është në të mirë të ekonomisë, por të jetë gjithë përfshirëse, pra pa Kosovën s'kishte kuptim, edhe Kirby, kur e pyetja direkt për Open Balkans më ka kthyer përgjigje, ta dëgjojmë. Tonë është zëdhënës strategjik i Këshillit të Sigurisë Kombëtare. Ju përgjigj direkt pyetjes për Ballkanin e hapur dhe më referoj në departament për mos lejimin e Ramës në dialogun strategjik. Go ahead. All right, let's go to Robert Papa from Albania. Yeah, what about the Open Balkans? Is US supporting the Open Balkans under the leadership of Serbian President Vučić? We are supportive of all initiatives that would enhance economic cooperation, integration, and boost stability and prosperity in the Western Balkans. Look, I'm going to refer you to the State Department on the more specific details of the first question that you asked. I would note that just. Okay, Mr. Papa, if you're not able to. Yeah. I'm here. Okay, please post your question. Are you still supporting Open Balkans to Mr. Escobar? A më tha që doja të thoja që briefingun e sotëm e kemi vetëm për sanksionet e sotme dhe kjo nuk lidhet në ndonjë mënyrë me Ballkanin e hapur. Do thoja se si politik SBA mbështet çdo përpjekje që i sjell vendet ose që i sjell vendet e Ballkanit perëndimor ngushtë afër së bashku, afër Europës, dhe që është diçka përfshirëse për të gjithë ata dhe përfshin mbrojtjen kundër korrupsionit dhe veprimeve vjetëse. Now, our next question is from Goran Milovski and he's from SDK, North Macedonia. Apo rrezikon stabilitetin Bullgaria me veton ndaj Maqedonisë Veriut. Ai tha që diskutimet midis Bullgarisë dhe Maqedonisë Veriut ju përkasin atyre dy vendeve ta zgjidhin në bazë dypalçe. Por është edhe BE ajo që do të marrë vendimin.
But in terms of the enlargement of the European Union, it's also a question for the European Union. Nga shikimi ynë, shpresojmë se të 6 vendet e Ballkanit do të bëhen anëtarë të BE-s. From our perspective, it's our hope that every country of the Western Balkans, all 6 of them, will eventually become members of the European Union. Çfarë po ngjet me Amerikën? Djali Soros, që drejton fondacionin, vizitoi disa herë shtëpinë e bardhë. So George Soros' son, who runs the operation, because Kjo sjell shqetësime se George Soros është nga ekstremi shumë i madh. A number of times. And that has caused a little bit of concern because George Soros and his foundation is so far left. So the question is, why is this foundation being given access into the White House? Now, I understand that the Soros son did not meet with President Nuk ka takuar Biden, but he por did shefin e meet with Biden's kabinetit chief of Klein. staff, Ron Klain. So it's worrisome from the point of view Amerikanët is nuk that e the dinë se American çfarë po ndodh public aty doesn't dhe really se know çfarë kanë what's going diskutuar. on. Why these meetings? What is supposedly discussed here? Biden administration doesn't want to talk about it. Ende fushata elektorale amerikane nuk ka filluar realisht. Në gusht do të jetë debati parë në primaret amerikane dhe Trump ka thënë që unë nuk vi tek primaret organizuar nga Fox News, sepse Fox News ka qenë kundër tij. Deri një javë më parë ka mbështetur DeSantis. Pronari i Fox News duket se nuk mbështet më dhe DeSantis, i cili nuk po shkon më shumë se 20-23%, por kërkon guvernatorin e Virginias, Youngkin, të xhampit kërcej në fushat. Trump ka ndenjur të 52-53%, sulmohet nga Christie, nga Haley, nga të gjithë të kandidatët. Në qoftë se do të skarcojnë shpejt këta kandidatë të shumë, pra të kemi vetëm 2, Trump, le të themi DeSantis apo Youngkin, do të jetë 53-47. Dhe kjo e bën garën jo vetëm interesante, por dhe me surpriza. Në qoftë se në garë do të ketë shumë kandidat, 53-shi i Trump është fitues ndaj të tjerëve dhe i dyti do të shkojmë shumë se 20-23. E majta amerikane përmes Bidenit mendonin që Trump nuk fiton dot ndaj Bidenit, sepse është një personazh, siç thot birrollari, Trump is Trump. Ose e duan shumë, sidomos masa e të bardhëve rural, por urrejt shumë nga krahu tjetër dhe nuk merr vota te gratë, femrat dhe njerëzit që kanë përfunduar kolegjin. Megjithatë, Trumpi ende ka shanse, sepse ekonomia, mbas çmendurisë të Covid dhe miliardave dollar të hedhura në Ukrainë, ka bërë që një pjesë e madhe e amerikanëve ta ndjejnë trystinë e inflacionit, por Amerika është më e ndarë politikisht se kur. Ultrat majtët, ekstremi majtë mban peng partinë e Bidenit, ndërkohë që nga e djathta, ekstremi djathtë nuk është sëndues, por brenda garave primare bën që të zgjidhet Trump. Primaret në përgjithësi janë të mbyllura, pra duhet të jesh i regjistruar republikan që të votosh në primaret republikane. Por nga 50 shtete ka disa shtete që janë open primaries. Pra, edhe nëse i regjistruar demokrat ose independent mund të votosh. Dhe këtu demokratët nxisin votuesit e tyre që të votojnë ata kandidat në rastin e Trump, ku mendojnë se mund ta mundin. Kjo ndodhi në Pennsylvania, ku përballë një kirurgu turko-amerikan Oz, ishte dikush me probleme që nuk fliste dot mas një stroke, një paraliz, por nuk ke qenë gara të hapura, ata realizuan në qëllimin e tyre. Një president republikan do të ishte mirë për Amerikën, për autoritetin amerikan,
në këtë kohë problematike në botë, por dhe për ne, për Ballkanin, për Shqipërinë dhe për Kosovën. Real one, you know, they miss the big cup. Look, I don't critique my peers. Trump is Trump. I had dinner with him 3 weeks ago in Florida, and he's Trump is Trump. Yeah, all right. So more and more people are doing that. They can watch me whenever they want. The old cable and network news in America is kind of boring. I don't think we're boring. I try not to be. And we give you a tremendous amount. Yeah, I mean, we give you a tremendous amount of information. It's reliable information. So the cable news outfits are under pressure. The mistakes are being made there. And network news is kind of obsolete already. It's a changing world, and we're well positioned at BillO'Reilly.com that votes against an expanded child tax credit. It's the same Republican Party that votes against paid family and medical leave so that mamas can be home with their babies. This is the same Republican Party that votes against access to child care so that mamas can provide for those babies. And this is the same Republican Party that votes against universal pre-K so that those babies have a fighting chance. So make no mistake about it. This is the party that stands for American families and we can't save every life, but my God, shouldn't we try? America, we hear you, and today in the House, we are taking the action you are demanding. Take note of who is with you and who is the same Republican Party, mind you, that votes at every turn against women and families. It's the same Republican Party that votes against an expanded child tax credit. It's the same Republican Party that votes against paid family and medical leave so that mamas can be home with their babies.